spark it. Light it up in the darkness. Kryeministër, faleminderit që je sërish me mua këtë herë në Sarandë. Tani un kam një pyetje kështu njerëzore më shumë. I re nga Tepelena në Gjirokastër, në Nivic, fshat më fshat, erdhe me mua në Sarandë. Si a bën më buri dheu që mban këtë ritëm dhe këtë lloj energjie kur pushon? Është diçka që në fakt është mënyra ime e të jetuarit politikës, edhe mënyra ime për të qënë sa të mundem në lartësinë e nderit e jashtëzakonshëm që më kanë bërë njerëzit duke më vënë në krye. Kështu që më motivon dhe më energizon pikërisht kjo sfidë, si të jem në lartësinë e këtij nderi. Mirë, tani po e kthej në anën tjetër të medaljes. Ndërkohë që po vija këtu, po lexoja një deklaratë fundit për shtyp të një nga kundërshtarëve tuaj politik, që thoshte këto lloj inspektime që kryeministri i Shqipërisë bën janë thjesht turizëm elektoral. Është një pyetje që mund ta kalojmë pa siklet, sepse në ndërkohë që unë zhvilloj këtë turizëm, qysh se në fakt kam hyrë në zyrë pa llogaritur pjesën përpara që kur isha në bashki, turizmin e kisha edhe gjatë natës, familja ime është pa mua. Unë nuk jam afër lindës, unë nuk jam afër zaos, pra është, si thuash, një sakrificë në marrëdhëniet më të rëndësishme që e bëj me kënaqësinë e të qenit i zgjedhur për të sjellë ndryshime në të mirë të shumë njerëzve dhe të mirë të vendit, me aq sa mundem dhe me aq sa unë kam dhe me aq sa unë di. Le të qëndrojmë më konkretisht te Saranda. Përpara meje po vijojnë punimet për rikualifikimin urban të shëtitores, që është një pikë kyçe e qytetit të Sarandës. Do të ketë një hapësirë të shtuar, një hapësirë të rikonceptuar që përshtatet besoj me fazën e re të zhvillimit të turizmit në këtë zonë. Dhe për të kthyer tek turizmi im tani, në funksion e zhvillimit të turizmit, besoj që nëse unë zë disha këtu dhe nëse nuk do të krijonim mundësinë edhe bashkarisht, po edhe më parë që këtë që po ndodh këtu ta shikoni edhe të tjerë, edhe pse këtu është po bëhet një punë vërtet e madhe për një transformim që shihet me sy që është rrënjësor në vijën mbretërore të Sarandës, si do ta merrin vesh të tjerët që kjo po ndodh? Si do stimuloheshin më shumë njerëz që të vinë këtu, përderisa mediat nuk e kanë hedhur një herë syrin këtu dhe nuk e kanë dhënë një herë këtë lajm, ndërkohë që me siguri do ketë pasur titra me shumicë të ndonjërit që i ka gjuetur me shpull dikujt tjetër andej, apo të ndonjë tjetër që këtej që është përplasur me makinë, apo të dikujt tjetër atje lartë që mund tjetë rëzuar dhe ka thyrë këmbën. Kështu që në këtë sens, turizmi im elektoral në Thonjza i shërben zhvillimit të turizmit, sepse Nivicën, unë nuk ditë këtë vajtë në një analist në Nivicë, edhe ta ketë promovuar Nivicën, ku po ndodhin gjëra vërtet të bukura dhe në kështu me radhë shumë vëndet tjera. Fatmirësisht së fundmi, mbas shumë e shumë vitesh, Blendi Fevziu u kthjellua lidhur me pamjen e këtyre vende fal pandemisë, se po të mos ishte pandemia në kohën e pushimit, do i kishte mbledhur në për gjithë globin për të vazhduar të vendosi flamurët si ndoshta turisti më i apasionuar që ka Republika e Shqipërisë dhe i dha mundësinë shqiptarëve përmes emisionit të tij që të shohin gjëra që si kishin parë ose gjëra të cilat kur shfaqen në faqen time në Facebook, i quajnë 3D, ndërkohë që ato janë realitet i prekshëm. Le të qëndrojmë pra pikërisht tek një projekt konkret. Çfarë do të sjellë kjo shëtitore e re për atë impulsin e ri ekonomik të lidhur fort me turizmin, që sigurisht ju vetë keni shprehur si një ambicie shumë të madhe? Mjafton të shikosh, për të marrë një shembull se ka shumë, shifrat e ekonomisë në Vlorë dhe shifrat e ekonomisë së gjeneruar nga lungomarja Vlorës. Mjafton të marrësh bilancet e
pronarve apo të tregtarve në vijën bregdetare të Vlorës përpara lungomarës dhe mbas lungomarës dhe shumë fishimi është maramëndës. Mjafton të shikosh pasurin e njerëzve që banojnë në atë zonë dhe në zonat tjera të Vlorës në rast ku janë bërë ndërhyrje dhe rivlerësimin e pasurisë si rezultat i asaj ndërhyrje për të kuptuar që ajo ndërhyrje ka rritur vlerën e pasurisë patundshme njerëzve. Dhe kjo do të ndodhë dhe këtu. Këtu ka pasur rreth 4.000 persona plus të punësuar dhe rreth 1.000 të tjerë që kanë qenë të rinj me kontratë të përkohshme në periudhën e fundit, pra marë 2019, sepse 2020 nuk është një moment i sakt për të bërë një vlerësim për shkak të pandemisë, për të kuptuar që këto transformime janë ekonomike, në kuptimin sjellin ekonomi, nuk sjellin thjesht kënaqësi në të parë. Po është kënaqësia në të parë që bën që më shumë njerëz të vinë, dhe ata njerëz që vinë konsumojnë, paguajnë këtu. Gjithsesi, ata njerëz që vinë presin që të gjejnë një ofertë shumë konsoliduar turistike, qoftë edhe nga pikpamja infrastrukturore, kryeministër. Si kanë vijuar projektet e tjera për qytetin dhe ndërlidhjen e tij me zonat përreth? Puna vazhdon, është një punë që vazhdon, nuk është një punë që ka mbaruar apo po mbaron, është larg sesioni e mbaruar, flas për të gjithën. Por fillimi i portit turistik mbrapa dhe kthimi i atij gjiri sot të braktisur në një gjiri ku do të mund të ankorohen edhe të parkojnë gjatë dimrit disa qindra jahte, do të bëjë që ekonomia përsëri të rritet. Është gjithçka e finalizuar, tani ne vetëm presim që kompania të organizohet dhe të filloj punën. Dhe vetëm nga parkimi i jahteve këtu, do të ketë një komunitet të ri të huajsh, janë ata të cilët rrinë bashkë me jahtet, që janë të shumë mirë paguar nga pronarët e jahteve, që do të jenë konsumator këtu edhe gjatë dimrit. Megjithatë, kryeminister, Saranda nuk është vetëm ky qytet, Saranda nuk është vetëm kjo bashki, nuk është vetëm ky segment ku ne ndodhemi tani, Saranda është shumë, janë njësitë rreth saj etj. Më kujtua një koment nga këto të Facebookut se unë kam zakon që i shoh shpesh, i lexoj për të marrë edhe një lloj feedbacku dhe thoshte aman hidhit sytë edhe nga fshatrat. Çfarë mendoni ju që duhet bër më shumë në pikpamjen infrastrukturore për fshatrat e kësaj zone? Në këtë pikë ka plot fshatra në Shqipëri, jo vetëm Saranda, por kudo që janë akoma pa rrugën që meritojnë. Por ama duhet kuptojmë që nuk mund të bëhen të gjitha për një herë dhe shumë e rëndësishme që çdo hap dhe çdo investim që bëjmë ta bëjmë jo vetëm në funksion të atij destinacioni, por në funksion të gjenerimit të më shumë se aq. Dhe prandaj dua ta riktheksoj gjithë vizioni dhe gjithë plani ynë në zbatim vit pas viti për infrastrukturën është bazuar tek kjo, që të krijojmë lidhje aty ku potenciali i të ardhurave është më i madh. Jo thjesht aty ku ka më shumë banorë, por ku dhe ku për shembull unazat bujqësore që ne kemi ndërtuar, qoftë në zonën e Myzeqes, qoftë në Korçë, qoftë në Berat, janë po marr disa shembuj dhe që vazhdojnë. Janë investime që lehtësojnë shumë rrugët e prodhimit. Dhe nga ana tjetër sjellin më shumë të ardhura dhe krijojnë më shumë mundësi për ne që të shkojmë më tutje dhe të hyjmë më thellë. Pra, gjithmonë duhet kemi parasysh këtë. Nuk kemi mundësi të bëjmë gjitha me një herë dhe ato që bëjmë nuk janë vetëm për atë pjesë ku bëhen, por janë dhe për impaktin që sjellin pjesë të tjera. Do doja nga ju një përgjigje po prap në rrafshin deri diku personal. Çdo njëri nga ne, çdo njeri, do që të mbahet mend për diçka, por lë këtë jetë do të mbahet mend për diçka. Për çfarë do donit ju të mbaheshit mend në këtë vend? Besoj që shtysa kryesore e imja për të rezistuar edhe për të mos u dorzuar edhe për të mos arritur tek pika ku thuaj ik më varja fare sepse nuk duroj dot më këtu nga një anë po strapacohem nga ana tjetër dëgjoj lloj-lloj marrëzishe dhe lloj-lloj fyrjesh e përqeshjesh është pikërisht kjo. Që puna e bërë gjatë kohës që unë merrem me këtë punë
të ketë një impact i cili të jetë mjaftueshëm i fortë për të lënë pas një kujtim të mirë. Pastaj se çfarë do të jetë fjalia e përgjithshme apo cila do të jenë gjërat specifike, sigurisht që kjo është një lloj motivi që ju mban ende në fushë, kuptoj, por vetëm një motiv në fakt. Mendoni që mund të kishit bërë diçka më mirë? Nëse do kthehesha përsëri nga e para dhe nëse do ta dija gjithë zhvillimin e gjërave, sigurisht shumë gjëra do të ishin bërë ndryshe dhe do të ishin bërë patjetër më mirë, por njeriu është i destinuar që kur punon të gaboj dhe të mësoj nga gabimet dhe e rëndësishme nuk është që njeriu të mos gaboj kur, sepse njeriu gjithmonë gabon, por që të mos përsëris të njëjtat gabime dhe unë besoj që eksperienca dhe gabimet e bëra pas hapi më kanë vlerëtur që të bëj gabime të reja, po mos përsëris po ato gabime. Faleminderit edhe që e mbyllëm fundjavën bashkë. Në fakt e di që kishit shumë punë njëra pas tjetrës, një agjend shumë ngjeshur dhe të uroj sukses. Rrofshë dhe shikim fundjavën.